Ai. Lui ci farà presentare cosa significa questa. Dimmi quanto inizia a parlare. Prego. Ky është një motor që ka ardhur nga lufta e dytë botërore nga Shqipëria në Itali. E keni sjellë ju? Jo. Kur erdhën italianët në Shqipëri atëherë, edhe punun apo deshën me pushtu Shqipërinë, edhe kur ikën, morën motorët me vete. Kultura mekanike italianët e kanë lënë në Shqipëri. Patjetër. Edhe fjalët i kemi italiane në mekanik. Edhe kur erdhëm këtu, gjatë viteve që po kalonin, gjetëm dikë që kishte motorin të trashëguar nga baba. Edhe them, bëm një akt marrëveshje, ja bletëm, edhe them, ne e kemi kënaqëri dhe kemi kënaqësi që ta kemi edhe këtë motor pjesë të oficinës tonë. Pra kjo është gjurmë nga lufta e dytë botërore. Po. Kur ne jemi të pushtuar nga italianët. Po. Edhe ju e keni sjellë këtu dhe e ruani si muze tash. Po, si muze tash. Është në riparim sipër, po është muze. Do bëhet për tu ndezur? Po, patjetër ndizet motori, punon. Punon motori, po motori punon, është i rregull. Është një ndër të rrallët motor në Itali që kompliment. Shumë faleminderit. Anche lui. Edhe atë mos e bëj për punë. Jo. Dibrani ma? Edhe unë Dibrani jam. Nura, nga të veni Dibrësje? Peshkopi, po dhe unë Shejrli, po Peshkopi ka qenë gjaja. Peshkpaje. Peshkpaje.